O, mirëdita, shoku, Milazim. Mirëdita. Si jemi? Mirë, po ju? Si vashkani? Po nani? A bën një interview për televizion? A bën? Si jo? Ju lutem, na tregoni dëshirën e juaj për vitin e ardhshëm. Dëshira ime për vitin e ardhshëm? Dëshira ime për vitin e ardhshëm është që të më bjerë lotaria. Stop, stop. Shoku, Milazim. Ne na intereson dëshira për interesin e përgjithshëm të opinionit. A, vërtet kjo nuk është me interes për tërë opinionin, por për një pjesë të opinionit është shumë interesante. Shoku Milazim, çështja a ju vjen juve lotaria apo jo është punë personale. Po. Ne këtu na intereson puna e përgjithshme shoqërore. Po, si mund të realizohen dëshirat me interes shoqëror pa para? Unë kam dëshirë që të më bjerë premia, bile shumë fish më tepër se premia. Kupton? Po. Kam nevojë për para. Kuptoni, unë ju marrën këtë rast juve si peshkë. E qenë peshku në këtë punë? Të më thua një peshkë, vetëm se ju thashtë se lotaria është punë e juja personale. Pak si shlirë për ilshua ki fjallet. E dini ju sa njëri ju do të dëshiron të dilte para kamerave, e ju pa një, pa dy, ofendoni bile. Zotin e rujtë, unë kam një binjet mirë, për gazetarin, ati si më duke një ju si aja aparati që u vjetë lovë në gji e thithë dhe i sa si janë dherë tëmrin e nënës. Ti thuani dikuj se është peshk, do të thotë ti thuani se s'ka tru. A, ty s'kam fajun, unë nuk e kam qpikur peshkun. Si mund të mos e dini ju se peshku a plësën dëshirat njëzën i përprala, bile dëshirat e pamundshme? Keni menduar të thoni peshku i artë. Kjo është tjetër gjë, kjo ka tjetër kuptim. Mëre, kjo s'ka kuptim farë në gjanëm, po se më s'ka parë ndo një njeri peshk të gjallë për e ari. Peshku i ari është një rren kluze, as ar as peshk. Këte e kanë shpikur ose gazetartë ose shkrimtarë që nuk dijen të shkruajnë. Po mirë, talëm peshkun anash. E gjdo të bënit ju me ato parat të fituara në lotari? Pa, kjo është pyetja që duhet bërë. Lëshojeni, hajë. Jo, se pare të rëgomini, mua pas ta e lëshoj. Mos kini frikë se nuk ju marrë në qa për besë. Mirë, kamera, po shkon? Shoqe dhe shokë, unë Milazimin Temja, i lindër në Gjakovë, i rritën e i zhvillumë Gjakovë, me shpresë se një ditë do të azovë veshën Gjakovë, naturishtë këtë vikoha, ju deklaroj se gjitha parat e fituar në lotari, do t'ja japë punëtorve e punojse me t'ardhrat vogla personale edhe atyre që kanë shumë fmi, që t'a kalojnë spaku dimni pa probleme. Stop, kamera, stop. Shoku me Lazim, me keni befasuar. Nuk kam menduar se do t'a silni punën këtu. A, mendoni se do thonë, ja, nga në doli ky që nuk e nalë kas një dinar për veti. Di unë që duhet të thënë për televizion. Kam dhënë unë edhe një tri herë interview. Një herë kam dhënë edhe për radio. E ke dëgjuara, jo? Shoku me Nazim, as kjo që thëtë nuk do të shkoj. A, pse? Duket tepër demagogjike. Mendoni se do të thonë nga në doli ky që nuk e nalë kas një dinar për veti, a? Po është lodhën unë për këte farore se televizion është kërë? Jo. Do të thonë, me Lazimi Lete ka të ja parat që nuk i ka. Por ju duhet të në thoni, kam dëshirë të hapet një fabrike re, të hapet një shkolle re. Vërtet, kam dëshirë të hapet një fabrike. E po këte thuani? Po, hajde të shoje pra. Një umim. Kamera, po shkon? Kam dëshirë që të fitoj jashtë zakonisht shumë para në lotari. Stop. Shoku me Lazim, ju prap në atë lotari, po qka drejt që je kap në atë lotari, malkuar? Pse ore, me rogën time do të bëj gjellat fabrik, 4 vjetë se bëj do të një kotec pullërsh, a janë vetë ti. Ajo është fabrike madhe, me 100 samitin kuadruam, gjithë shka ka papun në Kosovë. Do të themë, ja fabrika, punoni se për ndryshe, e mbyll e kruni kokën pastaj. Ikë mërë se ti s'qenke për televizion. Kush me prunit e ti të marrë në intervist? Unë e madhe,
se mos e ke për mua, e ke për vete, për rogën tënde. Ah, jam kokëfortun, një melazim me ka gjakova, hej! Ha, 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 ditën e mirë rruga marë!